neglizhu grupet lobusë shqiptare, cilët kanë diku me pas mbështetjen e këtyne kongresmenve, senatorve, edhe kanë qenë dy organizata janë që kanë jashtëzakonisht kanë punu shumë, sidomos kone para luftën së Kosovë, që është Këshilli Shqiptar-Amerikan dhe Liga Shqiptare. Qa ka ndodhë mas e kemi hapë ambasadën, jenë neglizhu këta njerëz, jenë neglizhu këto organizatë, të thonë që tash ne imi shtetë ambasada krynë këtë punë. Në anën tjetër, ambasadës i duhet bukur shumë ko me i kryu ato lidhe cilat ata tashmi kanë pasë. Ne si me i shfrytëzu ambasada tona me bashkëpunu edhe ma ngusht me këto organizata, i ka neglizhu sepse kemi pas qef me i qutë do njerëz tonë atje. Po kjo është çështje tjetër, po. Jo, kjo është problemi. Pse është problemi? Sepse ti nuk mundesh prej Kosovës, një njeri që nuk ka jetu atje, s'ka asnjë aktivitet në Amerikë me shku edhe me kriju lidhje në Kongreson e në Senat, e njerëzit që e në lejen rritë në Amerikë, e që e kanë kushtu gjysme, nëse jo gjithë jetën e tyre, gjysme në jetës e tyre, kanë punu me dekada për me i kriju këto lidhje, për me lobu të këta njerëz, që ata mas pori me njoftë që ekziston një shtet, ose në atë kohë endës kemi qenë shtet, po ekziston një popull shqiptar në kuadër të Jugoslavisë që është duke vujtë, që është duke u shtype kështu me ratë. E kanë pas halo ma vështirë. Dhe asnjën nga këta njerëz nuk është mirë njohë mjaftushëm nga shteti jonë. Pse s'është mbrur dikush prej tyne ambasador atje? Nëse kur gjë tjetër konsul deri, ambasador deri, pse si kemi fundi-fundit edhe me i pagu ata, si lobista, po sepse... shkon për e pagu, e dhjeta, shqeqore, dhjetë bëtë mirë që... Mërë, ata kanë bo me pare tyne për dekoda tjera. E di që e kanë bo dhe e di që... Jena angazhu, nuk është e vërtet që nuk ka pos kompani edhe nuk ka, halo, ka kompani lobuse, por që është jasë ku një zgjellë. Cilët lobista i angazhon ti? Sa i e në gjendje me investu? Unë kam qenë kuvend kohën, kur madje hilëshin pikpytje me ato kontrata, se pse na për duka me pagu njës. A i ke bështetë në këto pikpytje? Jo, absolutisht, se zonë e njësim, që që, ne herën e parë kur kam qenë në Amerikë, se s'po du me folë për vetë, po kam qenë pikrish me studiu si funksionon lobimi dhe avokimi. Si funksionon lobimi dhe avokimi? Në atje, po pra, është, jo gjithë shka pare, por ti dush mi pagu ata njës. Edhe, sepse aj ka me punu për ty. Nuk më është pare. Po pra, sa aj nuk punën voluntarisht. Qështja është, kanë qësa di me zgjelti, edhe në kuadrë të lobuzve se kush janë lobuzet dhe ku kanë qasi ata. Dhe të kush po do me lobu, se ti ka një herë mund është me zgjelt dhere në gabume. Dhe me ndoj që është nga një herë, qeverit tona edhe i kanë zgjedhë dyrë të gabume. Hajta qartësojmë një gjë, se i kemi 6 minuta në fund dhe panelet të dënesë dhe të tjenë më shkurta, dhe të keni parasysh këtë.